Halit Shala nga Belshi ka prodhuar rreth 6 kujtal vaj ulliri një vit më parë. Por prej një viti ai ka shitur vetëm 30 kg. Kam prodhuar 6 kujtal vaj. Vaj dingeli pa shitur. Kam shitur vetëm 30 kg. Shkaku kryesor është mungesa e tregut për të shitur prodhimin. Jo, nuk kemi gjetur treg. Vetëm marrim telefon nga Tirana, nga Shkodra, nga Durrësi, kushdo vaj, me miq, me shoku. Shteti, thot Shala, nuk ka ndërmarr asnjë hap për të ndihmuar ata. Asi jo nga shteti deri tani, sot për sot s'kemi asnjë lloj fare. As nga bashkia, kryetari i bashkisë. Të tjerë prodhues ndodhen në të njëjtën situatë të vështirë. Si 10 kujtal vaj. Dhe sa prodhuat gjithsej ju? 14. Pika për mullimin sta. Shteti subvencionon si jep, e jep për rrënjë ulliri, nuk jep për litër vaj. Sa mendoni që të prodhoni si vjet për sëri vaju? 20 kujtal dhe më shumë. Është viti më i mbarë si vjet për ulliri. Keni shpresë deri në fund vitit do ta hiqni këtë? Se besoj se pasë vitin këtu. Në të 7 bashkitë e qarkut e Elbasanit, numri i sipërfaqeve të mbjella me ulli është shumë i madh dhe prodhimi i tij, favorizuar edhe nga kushtet klimaterike, është i bollshëm dhe stoku i mbetur nga viti në vit po i frikson fermerët.